Mirëmëngjes, të dashur fëmijë dhe ju prindër. Ju falenderoj nga zemra për përkushtimin dhe interesimin tuaj ndaj detyrave të dhëna. Jam me fat që kam prindër fëmijë kaq të mrekullueshëm. Dhe pse mësimi u bën në kushte pak të vështira, ne përsëri ja dolëm dhe mësimi u bën normal. Mbas 4 muaj të vështira, dhe fëmijët nëpërmjet detyrave i larguan pak nga mediat sepse situata ishte jo e këndshme për fëmijët tanë. Unë ju uroj të kaloni një verë të mbarë dhe plot shëndet. Do më mungoni, ju përqafon mësuesja fort.